Mirë, tani po prezentoj edhe recetën të cilën kemi përgatit sot. Ne sot kemi përgatit pasta. Pastat kemi me përdor nga Regia, pastat cilat i kemi nga sponsorin e Mona Group. Të cilat do t'i përgatisim në një mënyrë të veçantë. Salcën e tyre do t'a përgatisim në përbërje të domatinave, qepës, pudrës, karotës dhe kungulleshës. Mirjeta do t'i përgatit. Të gjitha këto do t'i vendosim në tavë. Do t'i shtojmë vetëm vaj ulliri nga baso të cilin e kemi, krep, piper të zi dhe do t'i shtojmë edhe krem djathin e tymosur. Pasi që do të përgatitet në furrë, ne do t'i kalojmë në procesor ose blender dhe kështu do të bëhet një salcë jashtëzakonisht e mirë. Patjetër, kryesoria ose kryefjala e recetës sonë sot janë qoftët. Me recetë të gjakovës, me recetë të vjerësime. Po bëj pakës hajgare, sigurisht receta është e kombinuar se cilin e mënyrën e veti bën qoftët, mirë por unë kam zgjedhë që të përgatis qoftët të cilat janë të përshtatshme, si që thamë edhe në fillim, për të gjitha moshat, për të gjitha njerëzit, pavarësisht problematikave që do të kenë. Karakteristik e recetës sime të qoftët është që unë nuk i përgatis në vaj. Qoftët i përgatis në procesin e njëjtë, mirë po i fusë në furë. Ne pa umbur ko, po vazhdojmë përgatitjen, po i ndojmë punët me Mirjetën. Mirjeta ti ki me i ndojmë në copa, të gjitha perime dhe me i vendosë. Forma në basë të dyshires që e kamë. Nuk është bëne problem, sepse do të vendohë. Si duke t'i na është pak më e vogër, kështu që nështë atë duke me vendosë qepën, hudrën, disa domatina, i shojmë në ndërko. Nga anë atjetër, unë po vazhdojmë me përgatitjen e specialitetit kryesor të qofteve, po e marim një inë. Mirjeta, Tina, si është puna me fëmijët e tu? Mirë, nuk janë fëmijë që zgjedhin shumë. Edhe me perime, tashmë e kemi t'i kalu këtë sfidën, se ka atë që nuk i kanë... Si të gjithë fëmijët? Po, por si duket edhe ata e kam pa që janë të rëndësishme dhe për shëndetin, po dhe të shëshme. Dhe nuk po kam o problem, Aroni në veçantë i mua dhe është ta i cili i konsumën gjitha pen perime shumë. Edhe Lorenis ashtë më ka filluar dhe ta regulloj edhe i shien, nuk po kam ashtë përdime, por sfide jona është me pas kome me pregadit shëndeshëm, duke ditë dhe rutina e dizet që është shumë e gjatë, është me ngarkesa, por ndështëa planifikimi për duhet me votina pak më herët në mbrëmja në veçanti. Si qdo herë planifikimet produktet ti kemi të gatshme? E vërtet, kemi një shka gati, dhe pse ata preferenci tyre është janë edhe fast foodat, po atë u abëj do një herë kur në fund të shpërblimit. Nëse ata kanë kalun në shkollë mirë, kanë bërë një pas që avëm një notë të mirë, edhe... Po i vendosim pasat me që ujnë e kemi gati. Pasat, a i përdor pasat nga Regia, janë pasat shumë të mira, shumë kualitative edhe... Pa dyshim... Në që më do t'i provaj? Zien shumë shpejt, edhe nuk bëhen... Qysh nuk dojmë të gjithë. Qa është të dojmë, qështë e koha, së shumë rëndësi. Kohën, e ruajnë edhe formën edhe kualitetin, i kanë të dyave që po i hedhin edhe pasat me që ujnë e kemi të gatshëm. Si që thashëm pasat shumë të mira, shumë të një kualiteti shumë të lartë, dhe jo që kemi vetëm nga sponsorion e Mona, mirë po definitivisht, ishim pasta tavon italiane. Është një produkt që pësaj ishte pëllqyër për gjitha moshat, i letë, në gjitha kotë. Pa dyshem, pastat janë alternativa që shdo herë na vje në me kur ngele me jashtë. Vë që androjmë formën. Formën, gjithë së sosin, për shembu. Edhe sosin. Në një shpageta. Qështë po të shkonë ty me perimet? Mirë. Kemi nëzirë punë? Jo, jo. Më besej që nështë në formë të hanës, kështu po i bëj. Heqë së shpërbë Hudrën e kam vendos. Shumë mirë. Karotën, ta është kam betur të kongulesha. Hiqë kusë mundo me i bëa të grimësuara shumë, i paske bëa të amon mënyrën matë mire. Miqë, këtu kemi dikun rrëth 500 gram mishë të grirë, të cilav ose të cilit do të shtojmë një vez, veza zakonisht shtohet të qoftët, për me kryu atë masën homogene dhe momenti kër i fusim në furë ose mënyrat që shu vendosni me i përgadit në tigan apo në tavë, nuk e lejon veza që të shpërndohet masa. Po i hedhë një vez, Mirjeta, a ka në familjen të në vegetarian? Po ka, në kam njërën prej motrave, kam dhe djalin lot, është vegetarian, të thëtë,
Nuk e përdor fare mishe, që që e kalon kohën. Ka vite? Se? Kove të fundet. Ka ndërsa 2 vite që nuk e përdor fare. Mishe më të me perime e kalon dhe është mjaft mirë, është të shëndetshme. Kale kur të mirë, në që tha, nuk i mund gënë asgjë. Në vegan, zakonisht personat të cilet i hynë kësaj pjesës, ose largojnë mishin nga vetja, zakonisht e kanë atë tendencen me kalu edhe tek vegan, mirë po, kove të fundit është një trend kjo puna. E vërtet, jemi e kështu familje, multe mund të themi kemi edhe vegan. Mishin grënz. Po, kemi mishin grënz dhe kemi vrade vegetarian. Kështu që për të gjithë tashmë është mundësia, unë besoj që edhe tregu tashmë është mjafti pasur me gjitha produktet edhe për ata të cilët nuk e Nuk e nadhurus të mishit.